Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Pija një gotë nga kjo pije çdo natë dhe i fejuari u habit nga ajo që pësoi trupi im. Është vështirë të besosh, por duhet besuar se kjo pije mund të bëjë me të vërtet magji për humbje peshe. Në pak ditë ju do të humbisni peshë në mënyrë drastike. Farat e koprës duken disi të ngjashme me farat e qimnonit, vetëm se kanë ngjyrë të gjelbër, ndërsa farat e qimnonit janë kafe. Dy përfitimet kryesore të farave të koprës janë: ata e bëjnë trupin që të djegë kalori shumë shpejt. Gjithashtu, ato shuajnë të gjitha toksinat nga trupi juaj duke vepruar si detoksifikuese natyrore, kështu që ju mund të keni trup të shëndetshëm dhe me ngjyra të ndezura. Si përgatitet kjo pije? Ju duhet 1 litër ujë i pastër, 2 lugë fara kopre të papërpunuar. Vendoseni ujë në një tenxhere dhe lëreni të vloj. Shtoni farat e koprës, hiqeni nga nxehtësia dhe mbulojeni tenxherën. Sa po uji të jetë ftohur deri në temperaturën e dhomës, është gati për të konsumuar. Çaj i dafinës me kanell për rënjën e shëndetshme nga pesha. Ka raste që pavarësisht ushqyerjes së shëndetshme apo aktivitetit fizik, njeriu e ka në duke të pamundur që të humbas kilogramët e tepërt. Në rastet të tilla, vinë në ndihmë kurat tërësisht bimore, të cilat nuk e dëmtojnë organizmin. Një shembull i këtyre kurave gjendet tek çaji dafinës me kanell, që sipas ekspertëve ofron një rënje të shëndetshme nga pesha. Për më tepër, ky çaj përmirëson ndjeshëm tretjen. Si të përdorni çajin e dafinës dhe kanellës kundër mbi peshës? Ekspertët shprehen se çaji i dafinës dhe kanellës është një pije e shkëlqyer dhe e shëndetshme. Si dafina, ashtu edhe kanella kanë vlera të jashtëzakonshme për përmirësimin e tretjes dhe pastrimin e organizmit. Nëse ky çaj konsumohet rregullisht, ai ndihmon në tretjen e depozitave diamore në trup. Të jemi të qartë, kjo kur nuk premton mrekullira, por nëse konsumohet rregullisht, ofron rezultate shumë të mira. Kanella përmban vajra esencial dhe antioksidantë, të cilët përshpejtojnë metabolizmin dhe nxisin rënjen nga pesha. Konsumi i rregullt i kësaj erëse rregullon nivelin e sheqernave në gjak dhe e pastron këtë të fundit nga toksinat. Dafina nga ana tjetër nxit eliminimin e mbetjeve ushqimore nga organizmi dhe pengon shfaqjen e inflamacionit. Akumulimi i lëngjeve në inde e bën më të vështirë rënjen nga pesha, por dafina e lehtëson atë. Përbërësit e dafinës ndihmojnë kundër fryerjeve, gazdrave dhe rregullojnë tretjen. Për përgatitjen e këtij çaji nevojiten 1 litër ujë, 1 lugë çaj me kanell pluhur, 6 gjethe dafin, 1 lugë gjelle mjalt. Zdjeni ujë dhe kur të ketë marrë val, shtoni kanellën dhe më pas gjethet e dafinës. Uleni temperaturën dhe lëreni përbërësit të zdjenë për 5 minuta. Më pas, hiqeni enën nga zjarri dhe lëreni me një anë derisa lëngu të ketë një nxehtësi normale. Kulloheni atë dhe servireni në filxhan duke e ëmbëlsuar me mjalt. Filxhani i parë duhet pirë esë dhe më pas pjesa tjetër gjatë ditës. Këtë trajtim mundet ta përdorni edhe për 30 ditë rresht dhe nëse doni edhe më shumë për rezultate më të plota. Për personat të cilët vuajnë nga probleme shëndetësore, rekomandohet më parë konsulta me mjekun. Pija që ju ndihmon në humbjen e peshës. Kjo recetë është e mirë për humbje të shpejtë të peshës. Është shumë e thjeshtë për të përgatitur. Ju nuk keni pse të blini produkte speciale
dhe të shtrenjta për të pasur humbje peshe. Kini parasysh se për të përgatitur atë, duhet të keni produkte cilësore si mjaltë natural 100%. Kanela mund të jetë varieteteve të ndryshme, ju mund t'i provoni dhe pasi të shikoni diferencen, mund të përdorni gjithmonë atë që ju përshtatet më mirë. Për bërësit janë 2 lukë kanel, 1 lukë mjalt dhe 1 litër ujë. Përgatitja. Vendosteni kanelën dhe mjalti në tenxhere me ujë dhe vendosteni të zjej. Më pas, filtrojni këtë pije në një tas dhe ndajni në 2 gjysma të barabarta, si përdoret për efekte më të mira. Koha më e mirë për të konsumuar është 30 minuta para mëngjesit me stomak bosh dhe 30 minuta para se të shkoni për të fjetur në darkë. Kini parasysh me stomak bosh, kjo pije do të pastroj organizmin tuaj dhe do t'ju shkri yndyrën. Këshilla të mëtejshme, tek disa persona kjo recet ka më tepër efekt shmëri, nëse i shton edhe më tepër mjalt pas i e ke zirë. Ata që e konsumojnë këtë pije për një javë, pa ndryshime të tjera në dietë, do të humbasi 1-3 kg në javë. Nëse ka ndonjë efekt tjetër, kjo vjen për shkak të llojit të kanellës. Efekti që jep në trup. Ekspertët thonë se kanella dhe mjalti është rruga e sigurt për shkrirjen e yndyrës. Kur ne humbasim peshë, molekulat e ruajtura të yndyrë janë kthyer dhe mund të shkaktojnë çlirim radikal, e cila nuk është e mirë. Mjalti ka shumë fitokimikate që janë antioksidant. Antioksidantët, siç e dim, bllokojnë radikalet e lira. Kanella ndikon drejt për së drejti në nivelin e sheqerit në gjak, si dhe sheqeri përpunohet dhe në këtë mënyrë, a i bën që sheqeri në trup të mos kthehet 100% në indet yndyrë. Si pas atyre që e kanë përdorur, thonë se kanella është një shkatërues i drejt për drejt i yndyrës në belë. Yndyra në belë zakonisht shfaqet për shkak stilit të ulur të jetesës. Përveç faktit se tepër yndyrë në bark nuk është një pamje e bukur, ajo gjithashtu çon në disa kushte shëndetësore dhe të rrezikshme, si për shembull diabeti. Sëmundje të zorrës së trash, sulm në zemër dhe shumë të tjerë. Ky ilaç në kushte shtëpiake është jashtëzakonisht efektiv dhe gjithashtu do t'ju ndihmojë në humbjen e peshës për vetëm 4 net. Ajo ka veti të tjera të dobishme. Si ajo ndihmon në përmirësimin e funksionit të trurit, kujtesës, gjithashtu mbron sy dhe veshët. Recetë për ilaç natural. Për bërësi që do t'ju duhen janë 125 gram repe bardh, 3 limon, 4 lugë mjalt, 2 lugë plur kanel, 1 copë vogël xhenxhefil. Përgatitja. Përzdjeni repën dhe xhenxhefilin së bashku dhe pastaj shtoni limonin me lëvozhgën e tyre por pa fara. Hidheni në blender përsëri dhe shtoni kanel dhe mjalt. Përzdjeni deri në përzierje mjaft homogjene. Ju duhet të merrni një lugë gjelle nga ky ilaç natural 2 herë në ditë para ushqimit. Ju duhet të konsumoni këtë përzierje për 3 javë dhe pastaj të bëni një pauzë 3 ditore. Pas kësaj, ju duhet të përsërisni trajtimin. Ky ilaç në shtëpi është provuar të jetë efektiv dhe kështu, nëse keni probleme me yndyrën në belë, ju duhet që ta provoni. Ju nuk do të zhgënjeheni me siguri. Mirë po duhet të dini që këto receta nuk premtojnë mrekulli. Ju duhet të kujdeseni për një ushqyerje të shëndetshme dhe të kryeni sado pak aktivitet fizik. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë
që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!